abuzimin me pasurit, abuzimin me pasurit shtetërore, flasim me buxhetin e shtetit, aferat korruptive. Natyrisht, këto janë instrumentat të opozitës, ju e dini tashmë. Majoranca miratoi, në vend se të miratonte kërkesat tona për komisione timore, miratoi një ligj ku ligjin për ndryshime në ngritjen e komisioneve hetimore, ku praktikisht i mohon çdo drejt opozitës për të ngritur këtë komisione dhe për të funksionuar ashtu siç qëllimi për cilin ka qenë ligji në momentin kur është miratuar në vitin 2000, qëllimi i ngritjes komisioneve hetimore praktikisht i bën komisione pa produkt dhe për cilin ne përsëri grupi parlamentar sot vendosi ti drejtohet gjykatës kushtetuese edhe shfuqizimin e këtij ligji. Natyrshëm pjesa tjetër ishte diskutimi i kolegëve deputet mbi shqetësimin si po shkon situata. Ne tashmë jemi në një marrëdhënie të kufizuar me parlamentin. Parlamenti që nga muaji tetor nuk zhvillon seans normale, për shkak sepse janë mohuar drejta të opozitës dhe opozita po ushtron atë çfarë mendon që duhet i kërkoj majorancës, të drejtat kushtetuese, nuk kërkojmë na dhurohet asgjë nga pushteti, nuk kërkojmë na bëhet asnjë favor, opozita kërkon dhe do t'i qëndroj konsekuente të drejtave të saj kërkesave tyre për qenë pjesë në Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe tashmë edhe pra kur filloi pjesa e protestës nga grupi parlamentar në muajin tetor, ne kërkonim ngritjen e komisioneve hetimore, tashmë që është miratuar ligji, do të vazhdojmë kërkojmë edhe shfuqizimin e komisioneve hetimore, për shkak se nuk kanë më efekt kërkesat për komisione hetimore, sepse s'do jenë produktive. Dhe ura dakord për sa i përket aksionit opozitar, ka patur diskutime, që të vazhdoj i till në parlament, flasin fillimisht për parlament. Ka patur diskutime. Ne duhet të jemi patjetër. Asnjë qytetar, po qoftë edhe ne si deputet dhe përfaqësues të popullit opozitar, themi, cilët na mbështeten edhe në 20 shkurt, nuk është i lumtur kur në parlament nuk zhvillohet një seancë normale. Ne kemi provuar të zhvillojmë seanca normale, ne kemi provuar të diskutojmë, ne kemi provuar të debatojmë, të bëjmë dëgjesa publike, të përdorim edhe të shfrytëzojmë instrumentat e tjerë opozitar. Dhe nga ana tjetër kemi pasur një mur dhe një bllokim nga majoranca dhe për këtë arsye ne jemi drejtuar kësaj mënyre të bërit të protestuarit në parlament me dhimbje them dhe jo me kënaqësi natyrisht që mbas 6 muajsh ne jemi në njëtat kërkesa. Vazhdimisht aksioni ka qenë i vazhdueshëm, herë në seancat fillimisht ka qenë edhe më i fort, ajse edhe detyroi qeverinë me të drejtë apo pa të drejtë, nuk do ta gjykojmë këtë që ta shpërsoheshin edhe masat ndaj të gjithë deputetëve të cilët i shkelin rregullat në parlament. Shkoi pra tani përjashtimi shkon deri në 2 muaj zonja Çupi. Pra pyetja që kam, gati 4 muaj, 5 muaj nga tetori ku nisi aksioni ju opozitar në parlament. Ju personalisht mendoni se ka arritur diçka opozita e ka vlejtur se ligjet janë miratuar? M'fal, edhe duke diskutuar dhe duke qenë aty në një seancë sikur s'ka ndodhur asgjë, një seancë normale, nuk është arritur asgjë sepse ata kanë votuar me votat e tyre, kanë votuar gjitha ligjet që ne kemi konsideruar ligje klienteliste dhe në favor të një grushti pushtetarësh. Diskutimi është që ne jemi qartësisht ne jemi grupi parlamentar opozitar, grupi më i madh opozitar. Dhe çdo qasje majorancës për të mos e konsideruar këtë grup parlamentar, çdo qasje majorancës për ta kthyer parlamentin në një parlament monist. Pra, ku është vetëm majoranca, majoranca vendos, majoranca miraton dhe kështu ne nuk mund pranojmë, ne nuk mund të jemi deputet hije aty. Ne mbrojmë interesat e 700.000 demokratëve që kanë votuar apo qytetarëve, sepse nuk kanë qenë vetëm demokrat, kanë qenë qytetarë që kanë besuar në votimin në vitin 2020. Dhe një këtë ta ke grupi parlamentar opozitar. Dhe ne nuk mund bëjmë si kur s'ka ndodhur asgjë dhe qëkojmë në parlament dhe po t'ju themi shumë mirë ju që vidhni, shumë mirë që silni kontrata koncesionare, shumë mirë që silni bugjete abuzive, shumë mirë që silni ligje, ne jo, nuk mund t'a pranojmë këtë. Dy forma ka, kemi protestuar, jemi drejtuar gjykatës kushtetuese, por ndërkohë dhe
dhe spaku patjetër aty ku kemi konstatuar abuzime dhe shpërdorim detyre dhe korrupsion dhe patjetër ne këto janë instrumentat tonë. Shikoni fermerët si protestojnë Bashkimin Evropian. Sot i është vënë zjarri godinës Bashkimit Evropian. Shikoni fermerët në Athinë, kanë protestat, kanë arritur pranë parlamentit grek. Dhe fermerët apo shqiptarët sot në Shqipëri nuk kanë më asnjë formë proteste përveç se të bashkohen protestës së dhe të bashkangjiten protestës së opozitës. Nuk po diskutojmë dhe nuk dua të kundërshtoj format që ju keni zgjedhur, kjo është e drejta e opozitës të përcaktoj format mënyrën se si ai do ta vazhdojë aksionin e saj opozitar. Thjesht ju besoni se është arritur një produkt me këtë aksion në parlament? Është vërtet që ne kemi bërë thirrje në mënyrë të vazhdueshme. Unë në çdo seancë, ndoshta vërtet nuk kam ndezur flakada, por kam qenë krah deputetëve, krah kolegëve të mi, mbështes protestën dhe në mënyrë të vazhdueshme live i kam bërë thirrje kryetares parlamentit kthej parlamentit normalitetin. Kjo është e pa imagjinueshme si 6 muaj një qeveri që pretendon të jetë votuar dhe që ka frikë nga një opozitë, ka frikë që të pranojë ngritjen e komisioneve hetimore, ka frikë të pranojë debatin dhe diskutimin në parlament, por në vend se të plotësojë kërkesat e opozitës, ndryshon rregulloren, ndryshon komisionin. Kjo është e pa tolerueshme. Nëse majoranca tenton me një dorë edhe më të hekur. Pikërisht, por ne si të kthejmë faqen nga ana tjetër? Në asnjë mënyrë opozita e ka menduar këtë që ne besojmë këtë që kërkojmë. Ne besojmë që po nacionohen drejtat kushtetuese. Ne besojmë që komisionit hetimore dhe instrumentat e opozitës për të hetuar apo për të kontrolluar pushtetin ekzekutiv apo është ajo që konsiderohet check and balance, kontrolli dhe balancimi i tre pushteteve, ne duhet ta ushtrojmë si opozitë. Ne nuk mund të themi sado është e vërtet, njerëzit e kuptojnë që duke shfrytzuar protestën e opozitës, ata po miratojnë ligje. Ata do t'i miratonin edhe sikur t'ishte në qetësi. Por të paktën ne po ju tregojmë shqiptarëve që ne nuk dakordsohemi me këtë formë qeverisje, një qeverisje totalisht e kthyer në një qeveri bajate, një qeveri totalisht që abuzon, pra një ministrat lodhur, një qeveri totalisht e lodhur, një qeveri që punon vetëm për veten e vet dhe që vazhdon shfrytëzon situata të tilla për të miratuar ligje. Por ne, nga ana tjetër, ne nuk mund të kthehemi nuk mund kemi kthim pas. Ne na takon dhe ne besojmë që na takon bashkëdrejtimi i reformës zgjedhore. Është një histori e konsoliduar. Opozita dhe qeveria janë ulur në mënyrë të vazhdueshme, kemi qenë edhe në qeverisje. Mos harrojmë që ne nuk kemi parti e vogël. Ne jemi partia që kemi qenë qeverisje 8 vitet e fundit deri në vitin 2013. Pra, kemi patur dhe ne majorancë, por ne kemi pranuar që tulemi përballë me Partinë Socialiste dhe të dakordsohen reforma të qëndrueshme dhe që e te kalojnë interesat e një partie.